Serbia është e gatshme për marrëveshje dhe kompromise në bisedime me Kosovën. Kështu ka thënë kryeministri i Serbisë Milosh Vučević për mediat. Këtë deklaratë Vučević e tha një ditë para se kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić të takohet për një raund të ri të dialogut për normalizimin e raporteve që ndërmjetësohen nga Bashkimi Evropian. Ne jemi të gatshëm të bëjmë marrëveshje dhe kompromise që nënkuptojnë se asnjëra palë do tjetë fituese absolute apo humse absolute, por që Serbia dhe Shqiptarët duhet e jenë të knaqur dhe në mënyrë të barabart, apo thënë më mirë të pa knaqur në mënyrë të barabart, ka thënë më tej Vučević.